Rapsodët kujtohen her pas here që t'i përkujtojnë. Jo e shoh ka Mercedia, po e shoh Bradiat ka rrethun Serbia. E kjo mbase është forma e vetme për jashto ato familjare, kur përkujtohen disa prej figurave të shquara të kombit shqiptar. Kështu ndodh edhe me Kamer Ljofshin. Burin nga Drenica, që shquhej për trimëri të pashoq e për mençuri të madhe. Thuaj të këtë pasur edhe disa gjësende të tij, si orën e xhepit e kutinë e duhanit. As ato nuk janë ruajtur. Kamer Ljofshi s'ka as plak, as var e as ndonjë lapidar në Drenicë. Ani pse? Pemishtja e ka emblem e një pjesë madhe e fshatrave atje, rikujtojnë shpesh veprat e tij. Vepra e tij nisi qysh në fillimin e krijimit të qetave të para, në konfrontimet e viteve 1912-1924. Që ka vepra aq sa të nderohet shumë, e thot një bashkëvendas i tij, i cili tregon për të bëmat e këtij buri që e quan të madh, për të cilin u fol brez pas brezi. Atëherë u kon fshati padalish krejt. 12 sene, domethënë. Edhe 12 sene tani kameri ka dal, edhe ka ik me komedo dal në blicë. Masa ne, kameri ka livetu ofër 12 vjetë me ta. Edhe, o konë, fazë ditë shaba i Mitrovicës. Fazë dia ju ka vra, kjo varru. Neve, baba na tregoj kjo, kështu ka po. Edhe na tani, hajtë qështu, unë ja përcjeli djallit, tim, djallit, brez mas brezi, se a i ka qenë njeri i madhë. Edhe do t'jeti i madhë. Tash Ljofshët po ndihen të hatruar në mënyrën se si përkujtohet Kamer Ljofshi. Institucionet nuk bën asgjë për figurën e tij, e as për njerëz tjerë të asaj kohe, që janë embleme e Drenicës përkundër insistimit të fshatit. Kamer Ljofshi, ku Kamer Ljofshi, ku nis? As një sen, a? A? Po, dhe me shosa që e kënën, edhe e kënën qetat, e kënën ta, po mirë, po. A, nuk mjeftan. Nuk u kona i figur me lungë ta mrapa ata. Ata du vetë më hëmë po mëna, hajde shkrymi. Veprën e Kamer Ljofshit e kujton edhe Qamil Ljofshi, një ndër më të moshuarit e fshatit Pemisht. Edhe ai do donte të kishin një mënyrë si të ndërohej kameri. Pos në memorin e tyre, e në veprat e shkruara për të. Pa e valoj, pa që shumë ma mirë. Mire, ma mirë, konë më pa gjithë. Po, që ka me bo. Dërse sa shoda, e zgatin edhe këta të rritë, mësë mi harruë, këtu historie, këtu që shënë në konë atëherë, që shënë jetu atëherë, që shë përjetujmë tashë. Për të ndëruar atë, Komuna Skënderaj, si pas banorëve, ishte zotuar që do t'i bënte një shenjë për kujtimi, ma dje fshati patën filluar edhe mbledhjen e parave për kullën e tij, por asnjë gjë e tillë nuk u jetësua. Në fshat ka shumë afarist dhe të gjithë kanë shprehur gatishmërim për të ndëruar Kamer Ljofshin, por ata po duan që vetë shteti të ndëroj atë. I tillë është edhe rasti i kryeplakut të Korishës, Sadri Haxhis, njeriu që përshkruhet si trim e me një mençuri të madhe është i varosur në këtë varr pranë xhamisë së fshatit. As varri nuk e ka të rregulluar aq mirë, e lërë më të ketë ndonjë plak ose kull për kujtimi. E kjo i bën të ndihen keq e me histori të lënë pas dore banorët e kësaj ane. E gjitha një libër, shkruke në libërn, deri sa të ekziston fshati Kabash, edhe familja Rus Kabashit, sërpë në rrëthin edhe në përzërën nuk ka në hati. Dhe më thonë te i popat e kanë mësu këtë qërë që pëtë Kabashit nuk kanë në hati. E gjithë më volim i konë si në gojtukit, e gjitha hishimeteve. Kur një, na, ne, pe kohës Turkijës, pe lidhës për Zërenit, ne asë një shtetë nuk kemi shujtë, vështë ja kanë këthi pushën këta pleshtonë. Po, tjeri ka arë puna më shku më luftuar Shqipni me prins me këtë e sa të pashtë tëptonin. Kuna tina, lufta punit miro, duhet me përkujtu edhe ata, po mësë me arru këtë përpashmet. Dhe kanë vujtë. Ma dje si pas Kabashit, Sadri Haxhia e të tjerët më shumë u respektuan në Shqipëri, sësa në vendin të cilit i takojnë. Ata njerës si aj, është më katë më metë pa plaka edhe pa përkujtime. Se e ka bon vesh veprat mira jo të shia.
A sa njeri ne ka pajtua. Sa njeri tja ka hek, si thom në katunar tja ka hek sargjën pe i kreje. Njëhem s'kan të pun. Pak mba në mend edhe djali i dikur kryeplaku të Korishës. Sadri Haxhia e mbante edhe mullirin pas jetonte afër rjedhës së lumit, e gjesendet e ti ruhen pos në obor të shtëpis. Krejt ku e përkujtojnë janë këto fotografi në murin e shtëpis së re. Krejt s'ka kemi bo, për shumë vorezën e kemi nërejt, në vetë asaj përket asaj shteti joni Kosovës mas luftën. Që njerëzit si Kamerloshi, Sadri Haxhia e të tjirët janë haruar nga institucionet, e thot edhe historiani Bujar Dugolli. Këto figura a i vlerëson si fort rëndësishme për vendin. Edhe pse ndoshta nga politika zyrtare e kohës janë anatemuar dhe janë përndjekur, me gjithatë në filozofin popullore, në traditën popullore, në këngën popullore janë ruajtur si figura me vlerë kombëtare, mbi veprimtaritë të së cilve normal janë edukuar dhe janë frymzuar shumë nga gjeneratat e ardhshme që kanë rezistuar për liri të Kosovës. Në lidhje me figurat të kohës më të hershme sa ato të luftës së fundit, nuk ka dikaster të veçantë. Të dyja komunat, si Skënderaj, ashtu edhe Prizreni, kanë qëndruar indiferente ndaj pyetjes së klanit, sepse këto figura nuk kanë shenjë ose vend për kujtimi. Të njëjtën e ka bërë edhe Ministria e Kulturës, Rinisë së Sportit. Asnjëra palë nuk janë shfaqur të gatshëm që të flasin për këtë çështje. Ileve i kanë rekomanduar klanit që të mos merret fare me këtë çështje.